E dëgjove zonjën Monika Kryemadhi, lexove nota kërcënuese, denoncuese? Diku ajo ka thënë që nëse ne hapim dhe gojën dhe fillojmë flasim, pse nuk flasin? Okay. Kur prekemi personalisht, na prekemi interesat personale, fillojmë flasim se çfarë denoncuar, se çfarë ka ndërmend të thotë Monika Kryemadhi, këtë se di mas ti asun edhe është në tagën e saj të flasim. Unë ditë të them ty që parajsa unë kam ndjekur politikën shqiptare, konferencat e shtypit, kjo e kësaj radhe e Monika Kryemadhit ka qenë më e mira e mundshme, besoj nuk arrin do ta realizoj më kaq të mirë sa çka ka bërë. Nuk fliste thjesht Monika Kryemadhi politikane, fliste Monika Kryemadhi bashorte, fliste Monika Kryemadhi nëne e tre fëmijëve që ka, dhe unë konferencën për shtyp të zonjës Kryemadhi e pash me shumë vëmendje dhe realisht besoj fort, domethënë që ka një qasje kundër familjes Meta Kryemadhi, së cilës ndoshta gjëma që kanë bërë këta, që është hedhur në treg gjatë këtyre viteve, mund edhe të jetë shumë herë më e madhe se sa kaq, por letrat dhe akuzat në të cilat prokuroria po mundohet që t'i çojë pas ekrave janë asgjë, pothuajse asgjë. Po kthehemi si dikur një herë me një kohë Al Capone, që nuk e kapni dot për vrasjet e shumta që ai urdhërote të bënte, dhe vajtën humorën me ca fatura fiskale, tatimore, të cilat këtë taksat këtë që nuk ishte deklaruar. Çfarë do të them me këtë? Unë besoj që nuk ka pasur politikan që ka pasur një fije pushtet në këto 34 vite, një pjesë e madhe, nuk mos bëhen absolutist, mbi 80-90%, kryeministra, president, zëvendësministra, drejtor, kryebashkiak, të cilët nuk i kanë futur duart në xhepin tënd, timin apo të kolegut. A do t'i falim? Jo. Por ama, a është drejtësia që ta ndihmon? Por ama, nëse ti vjen këtu dhe më thua mua, ka i kuku e pa ndëshkueshmërisë, nuk vije drejtësi duke bërë pa drejtësi, o zotri. Se ti na kthen te Enver Hoxha edhe një herë. Sot, jo, avokat, më falni se vao, them diçka. Mua më të meron fakti që thonë duhet ndëshkim. Jo më nuk duhet ndëshkim. Duhet drejtësim, jo ndëshkim. Ja, ti duhet më përgatit pas televizorit, takimin që ka pasur një takim me sëpërfaqësuesve të ambasadës amerikane, edhe drejtori të përgjithshëm të policisë së shtetit, dhe unë dua që ta lexoj. Ky është, e shikoni edhe tek pamjet. Thot policia e shtetit. Drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtues madhor Ilir Prota, pritet në zyrë në një takim shefin e zyrës rajonale të sigurimit në detyrë në ambasadën amerikane në Tiranë, Jonathan Ellis. Prota dhe Ellis vlerësuan bashkëpunimin e deritanishëm dhe konfirmuan gatishmërinë për thelluar bashkëpunimin. Ellis i uroi drejtor Protës detyrën e vështirë që ka marrë përsipër dhe siguroi për mbështetjen e SBA-s për policinë e shtetit, dhe se bashkëpunimi i shkëlqyer dhe i veçantë i policisë së shtetit me zyrën e sigurimit rajonal do të thellohet akoma më tej. Lexoni një mesazh këtu? Jo, unë lexoj faktin që këta ky palaço që thonë juve këta amerikanë se ky është palaço. Ja, nuk i cilësoj. Jo, mirë, u them unë mbajmë përgjithësinë, ky është një palaço sepse ky palaço e zgjodhi Gledistanon, një djali i përkryer, djali serioz, djali i ri, nuk kishte fare asnjë nuancë me të kaluarën me policisë së shtetit, ishte i palidhur me asnjë nga bandat siç është ky zotria, dhe këta i bë se hir ku Edi Rama e shkakoi. Këta i bëse hir, kur shkakoj Gledisnanon. Ambasada po lërë më më të regore agimet e këtyre tani. Më lërë të lutem, të lutem tani. Tani këta këtë punka, ata ishte besuari tyre, ishte i besuari tyre, dhe ata lërë në balë. Është tipike sjellja amerikanëve. Lënia në balt është tipike e sjellja amerikanëve. Sepse ai nuk e meritonte që Rama ta trajtonte në atë mënyrë. A Rama, ai u i filloi të prishte se akulibra që Rama s'u intereson se kishte halte zgjedhjeve të tashme. Dhe ai e shkakoi. Dhe ai nuk e detyroi të jepte dorëheqje, ai tregua me dijet, jo i tha, më shkakoi tha. E detyroi të jepte dorëheqje dhe jo i tha, dhe ai sot ka fituar gjyqin dhe po paguhet paralel, se ju këto, shiko, ju nuk i dini që drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit po paguhet paralel me këtë tjetrin. Kemi dy drejtorë përgjithshëm ne aktualisht. Paguhet, po paguhet, ka fituar gjyqin shkallë parë të marr pagesën, është i vetë vendimi ndërmjetëm që jep shkallë parë kur ti ke nevojë financiare këtu me radhë. Dhe po paguhet paralel drejtori përgjithshëm të shtetit. Se ne kapimi vetëm atë anën propagandistike, por nuk i futemi anës tjetër,
ça ndodh te policinë shtetit. Ky thel ju. Për sa i përket sa. Tani un policinë shtetit, do unë këtë zotrin e dikur e ta besoj këtë amerikanin. Sigo, unë se ky nuk e bën kokë. Andi, Andi, më lër ta përfundoj. Pikërisht aty e kam. Unë do ta besoj këtë policë, këtë individin, këtë Jonathanin, Ellis, çfarë quajnë? Po, se lexova sot. Kur ky të vë policinë shtetit thot, asnjë i kriminuar në policinë shtetit, asnjë ish i regjimit komunist, sepse sot ke 275 drejtues të lartë të policisë shtetit dhe në misione brëshme që vinë nga regjimi inkuizitor komunist. Prandaj ka këtë sjellje policia e shtetit. Në Akademinë e Policisë së Shtetit sot janë pedagog që farkëtoi studentët e rinj, pedagog, mm-hmm. që farkëtoi studentët e rinj nga regjimi komunist. Dhe ai këtë duhet të bëjë, të pastrojë policinë e shtetit, jo vetëm nga banditët, po të pastrojë edhe nga ata të cilët vin nga regjimi i kaluar dhe me metoda si ajo që pam ndaj presidentit e bëjnë këtë vend të pajetueshëm. E bëjnë këtë vend që të mbas besimin te policia. Ja ky është ai po të doj të bëj. Pa lënë ti me prodën, proda ka qenë në Elbasan, ka qenë në Korçë, ka qenë në sistem, ka bërë se hir ku ka ai shefi i tij, e ka urdhëruar ik shikota shashin aty, ta kuat banditin aty. Kto janë skena që nuk i beson më njerëj. Paktën ne që jetojmë këtu. Është qartë.